në kuadër të zgjedhjeve brenda partijake të lidhjes demokratike të Kosovës, tani më ka përfunduar zgjedhje ku me aklamacion është zgjedhur Isa Mustafa kryetari kësaj partije. Në këtë kuvend si dhe kundër kandidatin e propozuar pikërisht nga kryetari i kësaj dege të Prizrenit Haxhi Abdyli që ishte Vjosa Osmani. Mirë po, ky propozim nuk arriti të kaloj dhe me aklamacion më vonë u zgjodh Isa Mustafa. Mirë po, për këtë proces dhe për demokracinë brenda këtij subjekti politik në kuadër të intervistës së javës për televizionin Besa që transmetohet sonte nga ora 19 ka folur Haxhi Abdyli, i cili me këtë rast ka theksuar se ai do të vazhdoj të jetë zë i fuqishëm kundër një veprimi që nuk ishte i mirë. Aspektin ligjor, kjo nen është bloku, faktikisht është bloku, e ka bloku kandidaturën. Në aspektin ligjor, kjo mund ndodhë, sepse e lejon blokohen kandidaturat, por në aspektin e neni që i thamë maherat 25, ku statutë ku kryetari zgjedhet me votim fshehtë, kjo bie ndesh me këtë nen. Pra ndaj unë mendoj që ky neni kandidaturave do të ishte në kuptim apo në shërbim të nenit ku kryetari zgjidhet me votim fshehtë. Jo blokimi asaj. Kjo vetëm një formë që më ne mundësu disa kandidatët cilat do të hynë në garë. Por ishte ky vendim i shumicës, ishte vendim i kryesisë punës dhe zërat të cilat kanë qenë kundër, kanë qenë pakt, na jetojmë demokraci, shumica vendosi ashtu, ne duhet të pranojmë atë verdikt të kuvendit, sepse është anakronike tash na dalëm edhe të mohojmë çdo gjë. Ne do të vazhdojmë punën, ne do të vazhdojmë kontributin tonë në LDK, në forcimin e demokracisë në një formë apo tjetër. A i po kështu e ka dënuar dhe veprimin e kuvendit Lidhjes Demokratike të Kosovës që ndaloj të hynë në votim delegatët e diasporës. Mospranija tyre apo blokimi tyre para derës ka dhënë një jetë keqe. Jo për tjetër, po pak ma shumë është ndishme që janë edhe nga diaspora. Por shto në anë, ishte pak një moment ma ndishme edhe kishte të bëj me emra të familjeve të respektume, Gërvalla, Ahmet Krasniqit e tjerë. Dhe këta delegat blokimi tyre para derës i dha jetë keqe. Jo që ata do të duhet të mohoshin, po ata do të kishin një vend meritor në atë kuvend. Sepse ishin 25 vite kontribut të vëllezërve motrave tona në diaspor, ishe kontribut 25 vjeçar i aktivizet LDK-s si cilët e mbajtën gjallë këtë frym, e mbajtën gjallë LDK-n si në diaspor si të ne, dhe pra kjo ishte ajo që do të duhet pa tjetër që me këta njerës, sepse ne e dim që dhe mërgjimtarët tonë janë edhe pak ndishëm në aspektin moral që ti mohohet kjo drejt. Për drejsa më shumë, sonte në kuadër të intervistës së javës, Haxhi Abdyli fletë si kryetari i degës për zgjedhjet brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe për mos pajtimit e ti nga ora 19.